Stash jena të balkoni e Evropës për perka. Nea, Apo si që thënë Pellazgu Ilirët, Prezoria. Prezoria. Prezoria e Evropës. Kështu që shkojna në shumë. Që kjo është të kallëzu për historinë, jo, kjo ka si vend banim para 25.000 vjete, po vonë e kanë zbulu kështu disa vende për turizëm për 1959-ës në herë, në sen janë kanë nisë më bo e famshme këtë botën. Që kjo është? Ku e kena ato nga Nevolani? I'd be mortified, baby. Nevolan Gaj. Që kjo është? Hajde jena se shtër këqyrë. Ka dhe super plazha. What the hell? Kjo është. That's a bully. Yeah, that is. Që kjo është aj topi që peshtushit kanë luftu. Kohën kërë e kanë pos. Për kush këndër marokenëve. E tjerë.